Po kur gjuhi ai vjetër shka na dul ky i riu. Ky na, ky na fundosi me krejt botë o loqkë. Na hasmoj me Evropë, me Amerikë, me krejt. Na i rrasi sankcionit. Na i rrasi sankcionit o loqkë, na i rrasi. Na jem me Evropë, me Amerikë. Nuk dojmë për mas me komunizma. Me. Kryetarja e Kosovës, thot fëmija mi, nuk mundën me një erën e WC-ve aty në shkollë. Si je? Mirë. Si po kalon? Kryesisht mirë. Me shëndet? Kundër pleqërisë mirë është. Cili është një rrëfim nga jeta që do të na shpalos sot, një copë jete për neve, histori të jetës? Po të tregoj se në vitin 1981, në kohën e demonstratave, na kem qenë të përgatitur me vdek. Kem bo demonstrata, kem kalu, kem kërku të drejta, edhe jemi vra, po nuk kemi zbeth. Po ato janë më konë momentet, po në ditën e sotshme, kur e këqyri këtë popull të mirë, këtë popull të mirë këtu, se çka është ka bohet, që 5 vjetë, në këtë shtet mi përcjell, me faza, pe fillimit, e deri që tash në fund. Që tash në fund, gryka thesit po mbyllet për popullin tonë. Sa po mendon që po mbyllet? Po mbyllet se na jemi kundër krejt botës. Na jemi edhe kundër atij se na ka bo shtet. E po na mbron alo. Me ushtri, me gjitha mënyrat. Si e sheh këtë bllokadën me Amerikën që na dha, domethënë, sinjal që nuk don të bashkëpunoj me bisedimet që i kena pasur? Ai nuk don me bisedu me njerëz që thonë unë jam më i mençmi në botë, veç unë është ka thëmë se kur gjë s'bohet. Kur s'bisedon. Jo, jo, kur thotë unë jam më i mençmi, hek dorë, s'do pas punë me ty. S'ka shtek Amerikës e merret me kapricat e Albin Kurcit. Jo, s'ka shtek. Ai ka punë, punë më mëdhaja. Na jemi një kim, një qime në deti jemi o zotni. Ta, ty sy duhet m'ja qel me gjelpon m'ja qel me thaj. Se s'në ka shohin me sy. Po populli ku është? Se populli kur e do që ky lajm për Amerikë, si dul para 2 nete, sa dhe dash më mu sheshi këtu. Ne me Amerikë, Amerika na ka bo shtet, Amerika është ka na run, Amerika është krahi jonë që ekzistojmë. Mos kish qenë Amerika, na kush e di ku ishim. Pra për të thëmë edhe diçka, më na pa nxon 11 shtatori i Amerikë se i bon rraf shkullat. Ndryshe shkënu konga me neve. Po kem pas fat se jo bo përpara. Se më... O shaq, duhet m'ja dit hallin veti. Ibrahim Rugova e ka pa dit hallin veti në atë kohë. Se s'ka pas fuqi. Se nuk o koni pa i pa tremaj. Po e ka dit hallin veti, e aj është ra në ka pështu neve. Se ne ishim zhduk. Kur gjo si ka gjetë në Bosnjën, shka na kish gjetë neve. Po mençëria e tij, politika e tij për kombin, për atdheun, është shpërbly në Amerikë. Amerikën e ka bo aleat. S'dia ju kujtohet Solana. Po, si kujtohet një person që ka bo shumë për Kosovën. Çka ka thonë Solana për Rugovën? Ka thonë i vetmi njeri është Ibrahim Rugova që kur jam ulun me ta, më ka kundërshtu. Po, kur kem bisedu, ma ka mush mendjen. Ai më ka kundërshtu, po ma ka mush mendjen me të vërtetën. Neve që se gjithë në vëjtën sot. Me na mush mendjen me të vërtetën, më ul. Më ul, po më ditë shka flet edhe shka bën. A mendon me këto që elektoratin Albin Kurti do ta humb me këtë gjë që ka ndodhur me Amerikën? Jo. Njerëzit që e kontrollojnë vetveten, edhe shohin me sy shka është, ata nuk votojnë. Militantat edhe ata alpisa si alpin, ata votojnë. Se korrupcion ma shumë se në këtë qeveri që 4, 5, që 5 vjetë është ky, nuk ka pas përpara. Ata kanë vjedhë, po edhe kanë punu, edhe kanë ndërtu. Me shkolla, me rrugë, me këtë, këtë i kanë bo, kanë vjedhë. Pastaj më gëzu na për mu hek ata. Po kur gjohi ai vjeti shka na dul ky i riu. Ky na, ky na fundosi me krejt botë o loqk. Na hasmoj me Evropë, me Amerikë, me krejt. Na i rrasi sankcionit. Na i rrasi sankcionit o loqk, na i rrasi. Për budallaki. Që to sene shka i ka realizu Kurti, që të 5 vjetë, krejt janë konë në programe edhe me Evropë, bashkëpunim, se ka to kanë pas mu realizu, po me qetësi, ka dalë, ka dalë, shkallë më shkallë, me faza, me konsultime, i ka ardhë vakti së sene, i kimi stu, ju lutem, me na nimu, duhet mu kry këto punë, me, që shtë bëhen punë të mira, jo me, unë e sni, unë e bëj, unë e, pamvarësia Kurtit është fatkeqësia e kombit. Këtë në fund, nëse sheh këtë video, kryeministrin në detyrë, çka kishte thënë? Dy fjalë. Para kamerës sonë. Me që ndjekum shumë. Ku? ku? Çka kishte thënë, drejtoju. O, kryeministër, e more n'qafë këtë popull. Historia ka me dënu një ditë. Se na jem me Evropë, me Amerikë, nuk dojmë për mas me komunizma, me... Na nuk dojmë me leninizma, me stalinizma, nuk dojmë na se, as režim nuk dojmë na. Kush është Albin Kurti me e sulmu gjykatën kushtetuese? Gjykata kushtetuese është që populli e ka, shteti është ndërtu mbi qatë. Kush është ai ky? Ti s'mund të përshtat kushtetutën si ma qefit vetë së po më pëlqen e se s'po më pëlqen. Shka është kjo? Shka është kjo për të budallaki? Kush është kryetarja, kush është kryetarja e Kosovës? Thot fëmija mi nuk mundën me ni erën e WC-ve aty në shkollë. Pa mori zoj, veç fëmija tu janë ata. Shka kanë ata ma tepër sa ata fëmija tjerë? Kategorive ndryshme të varfër, të mesëm, të pasur, krejt qaty një vend. Shka kanë dallim? Ajo ka akuzuar që pjesën dërmuese të njerëzve që ka thënë që fëmijët mi nuk kanë di mirë prej kamerave, prej njerëz, prej mediave. Ajo është shpifje, se kamera kurkush s'e ka fotografu. Fëmin. Kurkush s'e ka fotografu. Ata fotoreporteri, sikur ju si jeni, ju e fotografoni objektin. Të s'mund me ndalu kurkush. Kjo është e drejta juve, ju i dini këto seni, ju nuk jeni budall me gabu me bo, asi senër, si e profesionalist o loqk, po ajo është shpifje. Fëmija e asaj duhet me shku me fëmi popullit. Fëmija e kryeministrit duhet me shku me fëmi popullit. A ka kryeministër në botë se jeton pa familje? Kallzoma, gjoma, një rast konkret në botë, një kryeministër që jeton pa familje. Kjo është, kjo është, kjo është, kjo është, shka do me thonë që kjo për të ryti. Edhe e tha, unë e kujdesna për fëmi, të Kosovë se për nonat të fëmive, ej, ej, kush më këte, s'ki nevojë të më kujdes se ata kanë, ka kush kujdes për ta, po të kujdesu me ju nimu, me shkollë, me shëndetësi, me të në mënyrat, me jau qelë rrugën, me pas jetë normale. Edhe mësusi, edhe punëtori, edhe pastrusi rrugau, po edhe pensionisti si jeton me 120 euro. Mjek, presidentja për 4 muaj a 5 i ka pagu, i ka shpenzu 150.000 euro, më duket qashtu diçka, mos të bona i pasakt, se s'jam i sakt këtu. Si shifër. Ej, me staf ka shku. Shka pruni? Shka pruni, shoq mena, shka, shka pruni? Kallxomi rezultatet. Ej, rolin e presidentit është, ai mu sjell me popull krejt, s'ka ndamje partijake, s'ka. Ai është presidenti e krejt popullit, ajo ka përgjegjësi ndaj popullit. A mendon që është dirigjuar nga kryeministri presidentja e Kosovës? Qyre, nuk është i dirigjuar ajo, po me dëshirën e vetë ju ka palavit atine. Po, se që kjo është se kur i ka pa thonë ti je Hugo Chavezi. Aty, kjo është në gazeta, në kamera, këtë, me datë e me ditë. Keni fakte për to? Keni po? Nëse ishte më në parlamenti ka thonë, unë e s'bashkëpunoj me ty se ti je një Hugo Chavez. Presidentja. Në qëtë parlamenti, kur e kon, se kë parlamentara, shka kon kjo, deputete, Deputete ka qenë po, deputete o kon, ajo karrieristja, që për karrierë ka ndru, e ka tradhtu partinë e Rugovës, se thot jam rugoviste, çfarë rugovizmi ka te ajo? Çfarë rugovizmi ka te Vjollca Osmani? Cila rugovizmi asaj? Kjo është turpi madh. Me majtë fotografinë e Rugovës aty ajo, mi flliq, ajo flliq, mi prek ajo flliq, e me flamurin e Dardanisë. Çka i vynë flamurin e Dardanisë asajne? Tros, këqërë punë, që shka e ka bën? Ki përgjegjësi, që gjithë 8 muj dit jemi ka ene me këtu me telefar piçpirika ashtu, e vatoj këta, jo, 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 dështë me dhunë, me votuat, kush është ajo? E drejtësisë, si s'ka lidhje me këtë botë. Ajo është ignorante. Po këta janë ignorant ta krejt, a diçka kanë bo në parlament, e kanë kallë, s'kanë lënë gjo pa bo. Po këta kanë sulmu njerëz, po në emën ty në këta në vra gjinja qëtu për këta. Pse se zbardhin dehaj në ato? I hupen dëshmit vetë, se e din. Këta janë të çmendur, po populli ka fajet, ky popull është i mirë, o, në botë nuk ka o kuku për ta. Ndërëm, ka që ishte këtë për këtë intervistë që e bisedua me juve, të uroj më të mirat, faleminderit shumë për kohën që e ndajte me neve. Shpresoj që të rregullohet gjithçka. Unë shpresoj që ky popull do të kthillet e të sheme sy, se e ka kap, i ka kap kallokonxha kap, i ka kap egjra, theshin pleqtë në herë të na. Të uroj shëndet, më të mirat. Shumë faleminderit. Ditë mbarë, faleminderit.